kolega e lëvizjes vetëvendosje në Ferizaj vlerëson se është padrejtësi e madhe që komuna e Ferizajt do të marrë nga buxheti i Kosovës për vitin e ardhshëm projekte kapitale deri në 100% më pak se komunat me përgjysmë më pak banor. Lagja e re e banimit Iliria në Ferizaj moderne në çdo pikpamje, në të cilën në ndërtim e sipër janë 84 shtëpi, ofertën e saj të pasur e zgjeroi sot edhe me vënien e gurthemelit të qerdhës së fëmijëve. Një pajtim gjaku në Slatin të Vitis, Beçfana i fali gjakun e djalit të tij familjes Lami. Vrasja kishte ndodhur para një dekade. Edhe me këtë rast u theksua nevoja për falje gjaqesh, duke porositur një herësh që të ketë sa më pak ngatresa në të ardhmen. Debati nxehtë për ecurit në fushën e kulturës në Ferizaj u zhvillua në studion e televizionit Liria në kuadër të ciklit të emisioneve që po realizohet në bashkëpunim me rrjetin e organizatave joqeveritare Avonet. Mirëmbrëma të nderuar shikues. Dega e lëvizjes vetëvendosje në Ferizaj reagoi ndaj siç e quan diskriminimit të komunës së Ferizajt gjatë ndarjes së mjeteve në projekt buxhetin e Kosovës për vitin 2015. Vlerëson se është padrejtësi e madhe që komuna e Ferizajt merr nga buxheti i Kosovës projekte kapitale deri në 100% më pak se komunat me përgjysmë më pak banor. Vetëvendosja thekson se komuna e Ferizajt i jep buxhetit të Kosovës tre fish më shumë se sa merr nga ky buxhet. Ky subjekt politik ftoi deputetët ferizajas të kuvendit të Kosovës që ta kundërshtojnë këtë projekt buxhet. Qendra e lëvizjes vetëvendosje në Ferizaj i kritikoi qeverinë e re të Kosovës se ka diskriminuar komunën e Ferizajt kur ka shpërndar buxhetin nëpër komuna. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje në Ferizaj Faton Topalli tha se nuk mban mend që një qeveri nacionale si kjo Mustafa Thaçi të diskriminojë në mënyrë aq të hapur disa komuna dhe të privilegjojë komuna të tjera përmes ndarjes së buxhetit. Komuna e Ferizajt ka 108.000 banorë sipas zgjedhjeve, sipas regjistrimit të fundit të popullsisë, ndërsa merr projekte kapitale në vlerë prej 5.5 milion eurosh. Ka komuna në Kosovë që kanë përgjysmë më pak banor dhe marrin përgjysmë më shumë projekte kapitale, pra 11.8 milion euro. Konsideroj që kjo është shumë e padrejtë, sidomos për një komunë e cila jep kaq shumë për buxhetin qendror. Për më tepër, sipas Topallit, kjo është një padrejtësi e madhe edhe për shkak se ka komuna të cilat japin buxhetit të Kosovës tre fish më shumë se sa marrin nga ky buxhet. Ferizaj bën pjesë sigurisht në radhën e atyre komunave që jep shumë buxhetit qendror, ndërsa merr pak. Siç dihet, në komunën e Ferizajt është vetëm një ndërmarrje ekonomike e cila buxhetit të Kosovës i jep diku në 60 milion euro në vit, të tem, ndërsa ka dhe ndërmarit të tjera, pra është një shumë jashtë zakonisht e madhe e mjetëve, ndërsa men nga nivelli qëndror vetëm dikon 22 milion euro. Ajo që është më pak transparente është shpërndarja e projekteve të ndryshme kapitale nga nivelli qëndror në komuna. Ky diskriminim është në të njëjtën kohë shkelje e parimit themelor të barazisë sa i përket ndarjes mjetëve materiale. Topalli gjithashtu konsideroi se komunat më pak të zhvilluara duhet të mbështeten nga komunat më shumë të zhvilluara, por kjo duhet ndodhë në një mas që solidaritetin të mos e kthej në diskriminim dhe shfrytëzim. Unë nuk po du qëllimisht që të bëjnë një krahasim me Ferizajt dhe një komune tjetër, por kam zgjedhë një shembull, duhet të krahasoj komunën Skënderajt me komunën e Deçanit. Komuna Skënderajt ka 50.000 banorë dhe merë një bugjet shtes prej 11.8 milion euro është për projekte kapitale, ndërsa komuna e Deçanit ka 40.000 banor dhe merë gjithsej 463.000 euro për projekte kapitale. Kjo i bjen që Skënderajt për kokë banori marrin në vetë 236 euro, ndërsa në komunën e Deçanit, Deçanasit marrin 11.5 euro nga shuma paraparë për projekte kapitale. Duhet të them që dy komunat janë përfshirë nga lufta, të dy komunat kanë qenë të diskriminuara në kohën e regjimit të serb, mjerisht ka një diskriminim shumë të madh i cili po bëhet edhe tash në kohën e lirisë nga pushteti i Zotit Mustafa dhe Fatih Taçi.
Të hënën, Kuvendi i Kosovës do ta shqyrtoj projekt ligjin për bugjetin e Kosovës për vitin 2015. Qendra e vetëvendosjes në Ferizaj ftoi deputetët e Ferizajt që ta kundështojnë këtë bugjet, sepse reflekton një ndarje të padrejtë që bie në kundështim me barazin, në kundështim me solidaritetin e Mirfillt, që ngjall lokalizmin dhe shton padrejtësinë. Lagja e re e banimit Iliria në Ferizaj moderne në çdo pikpamje, në të cilën në ndërtim e sipër janë 84 shtëpi, ofertën e saj të pasur e zgjeroi sot edhe me vënjen e gurthemelit të qerdhës së fëmijëve, që do të jetë në dispozicion të blerësve të shtëpive në këtë lagje. U nënvizua se kujdesi për fëmijët do të jetë shumë dimensional. Në periferi të Ferizajt, saktësisht rreth rrugës Driton Islami, në një hapësir prej 8 hektarve, po ndërtohet një lagje e re banimi me emrin Iliria. Kompania Arja Kompani me disa bashkëpunëtor të tjerë para 6 muajsh kanë nisur ndërtimin e 84 shtëpive që kanë madhësi të ndryshme, por me plan të njëjtë. Aktualisht janë duke u kryer punët e vrazhta ku janë angazhuar mbi 300 punëtor, ndërsa finalizimi i punëve pritet të bëhet më 1 qershor të vitit 2015. Ndërsa çmimi për metër katror është nga 750 euro, varësisht nga hapësira dhe shtëpia që zgjidhet. Kanë arsye të shumta pse do të dëshirojnë të jenë banorë të kësaj lagje. E para, lagja është lagje tipit të mbyllur, e cila ofron siguri maksimale për ta. Domethënë është një lagje ku është instaluar janë kamerat e sigurisë, domethënë bëhet vëzhgimi përmes kamerave, janë rrojet fizike. Do të ketë çështje vetëm për banorët e lagjes, domethënë nuk është lagje e hapur, por është lagje tipit të mbyllur. Pastaj gjitha shtëpitë kanë sigurimin nga gjitha rreziqet e mundshme, nga zjarri, nga tërmeti, nga dëmtimet të ndryshme që mund të vinë, dhe gjitha ato janë të siguruar në kompaninë e sigurimeve Elsek. Ne kemi tentuar që përmes këtij projekti jo vetëm Ferizaj, por në Kosovë të sjellim rrisi dhe ta kthejmë besimin e shtetorëve në përgjithësi tek ndërtues dhe industria e ndërtimit. Ka shtetitorën, ka terrene sportive, ka rrugë të gjera, domethënë që variojnë nga prej 8 deri në 9 metra, ka hapësira të mjaftueshme të gjelbrimit dhe mendoj se përmbush gjitha kriteret për të qenë një lagje elite në Ferizaj edhe më lart. Për cilësi në këto ndërtime dhe qëndrueshmëri të shtëpive me standard modern, garantojnë edhe inxhinierët e ndërtimit që po ndjekin hap pas hapi ndërtimin e këtyre shtëpive. Po, unë kam bën për cilë dhe mbikëshyre dhe të bjekë të tjera, të karakteri dhe publik edhe privat, mirë po këto saktësisht bëhet për cilë e kualitetit materiale. Për çdo ditë në 34 objekte që zhvillohen punime, bëhet ndarja e kubzat për shqyrtimin laboratorik të materialit. Dimo thonë në mesin e 34 objekte që i kemë kryve që i kemë da, dikon 230 kubza, e kemi një marveshtje me Institutin për shqyrtimin e materialeve. Ndërtim bërën Prishtin, i kemi thyrë rrëth 80 kubza që të regojnë që cilësia e betonit planifikuar të kalën atë klasën që ka qenë projektume. Sot në këtë lagje moderne u vu gurthemeli edhe për ndërtimin e një qerdhjeje të fëmijëve për banorët e këtij kompleksi. U theksua se kapacitetet e saj do të jenë të mjaftueshme për banorët e lagjes dhe kujdesi për fëmijët që do të vendosen do të jetë shumë dimensional. Qerdhja është e projektuar në bazë numrit banorëve, është formula që e llogaritet kapaciteti i fëmijëve për banorët që do të banojnë këtu në lagjen Iliria dhe qerdhja i përmbush ato kërkesa. Edhe punëtorët e tjerë të angazhuar në këtë projekt thonë se plani operativ po zbatohet me përpikri, ndërsa të interesuari do të mund të njihen me punët e shtëpive të tyre që nga themelje deri në përfundim. Ndërtimi i vrazh në fazën e parë në 34 shtëpit është në përfundim me sipër, disa faktikisht edhe kanë përfundu, kemi fillu me meremetimin e tyne. Lagja moderne Iliria është duke u ndërtuar në një zonë që tashmë është harmonizuar me planin urbanistik dhe të gjitha objektet kanë leje ndërtimi. Kurse nga interesimi i blerësve që po vrehet tani dhe kushtet e favorshme për ndërtim, është shfaqur nevoja që lagjet të tilla të ndërtohen edhe në pjesë të tjera të Ferizajt në të ardhmen. Një pajtim gjaku në Sllatin të Vitinjës, Beq Fana i fali gjakun e djalit të tij, familjes Lami. Vrasja kishte ndodhur para një dekade.
Edhe me këtë rast u theksua nevoja për falje gjaqesh, duke porositur një herësh që të ketë sa më pak ngatresa në të ardhmen. 10 vjet pas ngatresës që ndodhi në mes familjes Fana nga Slatina e Vitinjës dhe familjes Lami nga Semaja e Kaçanikut, ku mbeti i vrarë Besfort Fana atë kohë 25 vjeçar, sot u arrit të bëhet pajtimi në mes këtyre dy familjeve me ndërmjetësimin edhe të disa hoxhëllarëve nga ky rajon. Beq Fana, baba i viktimës, i fali gjakun familjes Lami. Me këtë rast u tha se veprimet të tilla janë shumë të nevojshme të bëhen në gjithë Kosovën, duke pasur parasysh se gjakmarrja dhe ngatresat e tilla dëmtojnë rënd zhvillimin e gjithë shoqërisë. Iniciator për këtë pajtim ishte edhe kësaj radhe imami Fidaim Fazliu, i cili ka arritur të pajtoj edhe 8 familje të tjera nga e gjithë Kosova. Ai ka një dëshirë që sa më pak të merret me rastet e tilla. Ne lutemi gjithmonë që kësi raste të kemi të pakta, po që e fatkeqësisht në trojet e tona shqiptare, ku do që gjindën shqiptarët, po kanë edhe kësi raste të tila. Mirë po, falë një vullnetit të mirë, një traditës të mirë komptare dhe fetare. Shqiptari gjithmonë në histori e ka tregu burërin e tina sa i ka thonë vetës, unë jam falës. Andaj, familja Fana, ne i ka dëshmu neve, sot po ja dëshmon juve në prezencë, po ja dëshmon gjithë popullit shqiptar, këtu në Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, Maltëzi, Çamëri, e çdo kund ku gjinden, se ne kemi gjak shqiptari, gjak kësoj feje, dhe neve në urdhëron i madhi Allah Xhelaluhu, që ta zgjatmi dorën e pajtimit. Sot kjo familje po i tregon gjithë botës mbarë se këta jemi, kemi luftu për liri dhe ne jemi ata të cilët do t'i apqesni ftyrën e bardhë dhe atyve dëshmorve që dhanë jetë. Edhe pjesëmarrësit e tjerë në këtë pajtim u shprehen të gëzuar që ndodhi një akt i tillë, duke porositur që të ketë sa më pak ngatresa në të ardhmen. Gjithmonë feja e lujti dhe të lujë rolin e vetë, shpirtëror, edhe në shumë se kaq, e mëson se si të jemi individ personalitet të fort dhe me vlerë, të pastra dhe me dignitet njerëzor. Kjo është edhe generator hyjnor që e orienton njeriu ka përsosmëria e ti njerëzore dhe me vlera dinjitose. Beq Fana e kuptoj se jeta në botën tjetër është e përjetshme dhe e gjithmonshme. Edhe se në te është lumturia dhe harmonia. Një popull, qytet dhe një familje dhe një lokalitet tash poshtrona për Slatin dhe familjen Fana, që din të falë gjakun, dini se është një familje e madhe. Prandaj edhe një herë që është pasibarë të burë, që ti dhe gjithë Slatina. I uroj për këta shumë madhur të cilët përbëri sot dhe letjet kjo akë, si model që të gjitha gjakët që jonë asmeri në Kosovë të jetë shembol që të shtinë dorën njëri tjetit dhe të ndërtojmë shtetin tonë dhe mësë dhe ndojmë kur për gjakëmarja në mes vlasit lakët. Pikri është e të familje të maja që kanë vëri në këto moment të dinë dhe të falën. Ndo se për një ndihëm i më të vështirë, po ja që i shërben të tjerë. Andaj uroj që këto rastet i kemi së më të pakta, por një herë që dhe rastin t'i falendorit të gjithë ata aktarët cilë kontribuan që këta dy familje të mbyllin sot një plak të mos e infektojnë të tjere. Atëherë le të shërbenë në njërë si shemë të gjithë tjere. Rasti i vrasjes së Besfort Fanës nga Slatina e Vitinjës ndodhi në shtator të vitit 2004 para spitalit të Ferizajt nga bashkëshortja e tij me Gjide Lami, e cila më pas u dënua me 12 vjet të gjysmëburg. 10 vite tashmë i ka përfunduar nga dënimi i shqiptuar. Debati nxehtë për ecurit në fushën e kulturës në Ferizaj u zhvillua në studion e televizionit Liria në kuadër të ciklit të emisioneve që paralizohen në bashkëpunim me rrjetin e organizatave joqeveritare Avonet. Përfaqësues të pushtetit, të opozitës dhe shoqërisë civile paraqiten argumente dhe kundërargumente për festivalin tradicional Kosovarja Këndon, për manifestimet e tjera tradicionale, për shpenzimet për aktivitetet kulturore dhe një varg aspektesh të tjera. E veçojmë një pjesë të këtij debati.
Unë pa të dhe një premtim se për kundër gjendje së rënd financiare që kam të shqyguë si drejtori, pa të dhe një premtim qysh me fillim të vitit me marrin e mandatit që do t'i organizojmë të gjitha aktivitetet kulturore, sportive në qytetin në Ferizajt dhe unë vërtet jam krenar dhe falenderoj stafin e drejtoris që ja kemi dalë dhe deri me tani nuk kemi rreziku asni aktivitet, asni festival, asni ngjarje kulturore që ka qenë në kalendarin e festave zyrtare dhe të gjitha janë organizu. Ka pas një pjesëmarrje rekorde të shikuesve, telespektatorve, kështu që mund të them që ja kemi dalë suksesshëm ta përfundojmë një vit përkundër vështirësive që kemi pas në vitin 2014. Organizata të cilën unë përfaqësoj, mendojmë se ky vit, ta quajmë vit kulturor ose viti 2014, është përcjell me shumë ankësi, është përcjell me shumë probleme, u përmendën disa prej tyre që janë edhe borxhe. Nga ana drejtorit, ne mendojmë që ky vit është përcjell me organizime tradicionale dhe nuk ka ndonjë risi. Për këtë duhet përmendur edhe festivalet që janë bërë të shumta në komunën e Ferizajt. Do thotë poenta e kësaj fjali është që nuk kemi ndonjë risi në organizimet kulturore, janë organizime të zakonshme që janë bërë vit pas viti, pavarësisht pushteteve politike. Shqetësuese është një mungesë kreativiteti nga ana e stafit të drejtorisë së kulturës, e cila nuk është vërejtur në organizimet edhe këto që janë organizu dhe thotë këtë vit që organizime tradicionale. Unë mendoj se është e vërtet se ere në Blesën nuk ka ndodhë asë një ere, asë një risi me artje në drejtorit tri, po unë mendoj se ka pas edhe mangësi tjera, për shemëll konkretisht me aktivitetet që mi remont drejt për drejt edhe që jam marrën, si që e dini edhe jo, ka pas këtu të formove një orkestrë, orkestrë qyteti, orkestrë simfonik, të cilës i kanë marrë lakmi të gjithë qytetet e tjera të Kosovës, edhe në rajon dhe jashtë. Dhe me thonë, ajo është, orkestrë është, me thonë, është banal, është shu, po unë shpresoj se nuk është shu, po nuk është marrë asë një aktivitet lidhën me aktivizimin e aty në trive. Realisht, du të me fillu me mendu seriosisht për cilësinë e këtyre festivaleve. Edhe nuk mujmë me ndru ose me kontribu në cilësinë e këtyre festivaleve duke mos i integru vetë komunitetin artistik në këtë mes. Unë po mendoj që në drejtoria për kulturën dhe sport ndër vite ka punu e izoluar nga komuniteti artistik, e veçuar, nuk e di arsyen. Realisht mu më bën me u shqetsu niveli i festivalit Kosovare këndon. Ky festival sot, aja kemi bo pyetjen vetës, pse ka ra interesimi i vetë pjesëmarrëse për me marrë pjesë këtë festival? Me përgjithësi të plotë them se për herë të parë që paraqitet mungesa e risive ose sjell një frymë re, nuk sjell një frymë re në drejtorinë e kulturës, unë ja dokumentoj të kundërtën për arsye se jam drejtori i parë që kum përfshi komunitetin artistik si në festivalin e teatrave, që ka qenë një këshill prej 20 persona, të gjithë kanë qenë profesionist të fushave të ndryshme të teatrit, që bashkarisht në atë këshill kemi vendosë për të gjitha punët, Kosovarja këndon, gjithashtu ka qenë një këshill organizativ që kanë qenë të gjithë profesionist, orkestra ka qenë kastriotet në përbërje të zgjeruar ku prezent gjithashtu pjesëmarrës ka qenë edhe Astrid Bity që kemi vetëm Mustafa. Astrid Mustafa gjithashtu i vetmi Valbon Beqiri që ka qenë nga orkestri Korona nga Prishtina për ndryshe të gjithë tjerë kanë qenë vendas Ferizajës. Posta ja atik një koncert do të thotë që ka ndodhur për 100 vjetorin thuja se kam rrit 60% e komplet buxhetit që ka drejtoria për një vit. Nëse ne çdo vit organizojmë një koncert atë nivele, atëherë çka do të bëjmë? Me festivalit tjera, ose me klubet sportive të qytetit, ose me rinin që sa nevoja me aktivitetet në përgjithsi. Kur u përmen orkestra qytetit,
Unë them që qëndron e kundërta, për arsye se me datën 17 shkor për ditën e pavarësisë Kosovës, orkestra e qytetit ka mbajt një koncert në teatrën e qytetit dhe ka qenë një koncert i niveli shumë të lartë dhe ka pasur edhe solistë të qytetit tonë talent 3, generata 3 që premtojnë dhe jo kemi dhënë rastin të gjithve, jam paraqitur me një koncert për ditën e pavarësisë Kosovës me orkestrën e qytetit që ka dalë një koncert jashtëzakonisht i suksesshëm. Falë, drejtore, se bënë në ndërhy, orkestra e qytetit është fjala për orkestrin simfonik, nuk e di sa jeni i njoftum çfarë përbëmja ka orkestri simfonik, ose në një orkestr çfarë do tjetër. Fjala është për orkestrin simfonik, është orkestri... Se gjithë të në dhe harqë, verë. Po, është orkestra, janë formacionet vogla të cilat... Një kompozitet i madhë me këtë punën e orkestrë e qytetit. Këtu janë vejtë... Edhe du me bo një reagim për punën e Kostos koncertit të 100 vjetorit. Ka qenë Kosto minimale. Ka qenë Kosto minimale, ju e dini shumë mirë sa është ajo Kosto. Minimale. Dhe me thonë është 10% i një Kosto e që mundët me kushtu një koncert asisoj i gala, si që përmentë edhe vetë. Është minimale. Ju i keni krejt dokumentacionit i keni. Mos e fryni me mendu qytetarë se kushe di sa ka kushtu a i koncert. Ka kushtu minimale. Ka kushtu sa një darë e darës ma gjive. Ska ma rrit dhe me mësu sa ka qenë shumë. Po përdu mund të njitë... Ka kushtu sa organizot një darës me thjeshtë e një familje... Ndohet me ndërhy të... Shumë qështë e këngrit më parë. Me festivalin Kosovare këndon. Sepse me sa di une, festivali për këtë vit ka pas budget për 15.000 euro, shabo? 10.000 nga drejtoria, 5.000 nga... 15.000 ka qenë totali? Për atë shumë, tjeni të bindun që festivali ka qenë shumë modest. Me këto e thëmë e përgjësit plot, edhe argumentoj në qëfar dush aspekti. Shikues, këto ishin të gjitha materialet që kishim përgatitur për sonte. Unë ju falenderoj për vëmendje, miro pafshim.